Twitter'ime mi otur me mençurin dhe inteligencën që Zoti ka dhenë, ju mund në mësoni rëndësin që ne të jemi dritë, jo vetë në kishë, por je jashtë saj. Rëndësin e dëshmisë së mirë, sepse mendoj se mënyra me mirë për të ungjillizuar është me dëshmi. Kjo është pyetja ime, motër. Të jesh dritë në botë, apo në çdo vend që Zoti e lejon, ata prej nesh që studiojnë në universitet, në shkollë, ata që punojnë në mikroëndërmarrje, në kompani, ata që punojnë kudo nëpër botë, që janë punonjës dhe ata që janë gjithashtu punonës, që e kanë njohur rrugën e Zotit. Ata duhet të jenë dritë. Jo vetëm këtu në kishë, por edhe atje jashtë. Jashtë në punë, në profesion, në profesionin ku ju performoni, në shtëpi, kur ndani një shtëpi me të tjerët, me njerëzit, me komshinët, me çdo gjë, dhe në të gjitha vendet. Drita është dëshmia e së mirës, është shembulli i mirë. Edukimi për të trajtuar një person, për të folur, për shëndetur, për ta dëgjuar, ose në momentin që personi bën ankesa, edukimi për ta dëgjuar. Natyrisht vlezër, po shikojmë dhe një fenomen, fenomeni i shpirtrave. Ka shumë shpirtra të këshin, njerëz që kanë shpirtra të këshin në vetëm, në trup, në jetën e tyre. Ka shpirtra që përdorin trurin e tyre, përdorin mentalitetin për të vepruar, menduar dhe për të bërë gjëra të papërshtatshme, që në mbushin me habi ku shojnë lajme. Por çfarë janë shpirtrat e këshin? Shpirtrat e këshin i marrin këta njerëz dhe ne shohim që në botë ka shumë njerëz që jetojnë plot me shpirtra. Dhe shpirtrat i nxisin të marrin një armë dhe të vrasin njerëz dhe të bëjnë të gjitha këto gjëra pa dallim. Por ne që besojmë dhe jemi këtu, jemi sepse kemi besuar në Zot. Ne besojmë në Zot dhe shpresojmë që të jemi pranë Zotit dhe të ne jemi dëshmi e mirë që Zoti do të na ndihmojë dhe nuk do të na lejojë që të jemi viktima të atyre masakrave apo atyre situatave apo aksidenteve. Zoti lejon që njerëzit të bien prej e këtyre situatave, masakrave apo aksidenteve apo vjedhjeve apo grabitjeve, është që të njerëz nuk janë dritë, nuk janë dëshmi e mirë. Dhe Zoti po ju heqë mbështetjen, Zoti largohet dhe kështu njeriu ekspozohet deri në çmendurinë e të gjitha situatave. Dhe duke qenë që në bord ka plot njerëz me shpirtra të këshin, atëre vlezër ne duhet të jemi gjithmonë duke analizuar jetën tonë, duke reflektuar dhe duke u lutur Zotit që të ndihmohemi, që të jemi gjithmonë duke kënaqur Zotin dhe të jemi duke dhënë gjithmonë një shembull të mirë. Dëshmi të mirë, duke punuar me ndershmëri, me sinqeritet, pa mashtruar, pa thëngënjeshtra, pa i thëngënjeshtra punënësit në mënyrë që punënësit na besoj, në ne kështu kemi gjithmonë një vënd për të punuar, gjithmonë kemi një vënd në shëqëri, dhe atëre Zoti e shesjelen time, dhe kështu Zoti e shesjelen që sjelen time të mirë, dhe do të më mbaj, dhe do të më mbroj, dhe atëre në gjithë se një person me shpirtrat të këshin, vendos që të qëlloj apo të vras një grup njerëzish, Zoti më nxjerr jashtë, më mban, më mbron, dhe për shumë lajë atë dite që duhet të shkoja në punë, unë papritim as së mure, a edhe kështu unë nuk shkoj në punë, ose nuk shkoj për të studiuar, sepse Zoti donte të më mbante, donte të më mbronte, sepse unë jap një dëshmi të mirë, sepse jam dritë, dhe atëre Zoti më mbron nga të gjitha këto rreziqe. Trishtohemi kur shikojmë lajmin të gjitha këto gjëra, por unë mendoj, unë them, e gjithë kjo u ndodh njerëzve, sepse ata nuk e kanë Zotin. Sepse ata nuk kanë predikuar apo nuk
nuk janë interesuar për të kërkuar Zotin, dhe ky është arsye pse ndodh. Dhe unë besoj se të mbrohem nga të gjitha këto, dhe Zoti do të më mbrojë dhe të më mbrojë. Pra, kjo është drita kur Zoti Jezus i tha apostullëve, ju jeni drita e botës. Dhe drita duhet të jetë në pjesën lartë dhe jo në krevat, sepse drita është mbi ju. Ju jeni shembulli, ju jeni dëshmia, dhe ne të gjithë duhet të jemi dritë. Kështu që Zoti na jep mbështetje, na mbron nga të gjitha ato rreziqe që ne shohim. Dhe gjithmonë Zoti do të jetë me ne, dhe Zoti do të jetë gjithmonë duke na mbrojtur. Amen.